Проверка и детална анализа и истрага. Duhet të ketë kontroll, analizë të detajuar dhe hetim për përfshirje direkte apo indirekte të të gjithë prokurorëve që deri tani ishin ndihmës të prokurorit publik special. Pas kësaj, pasi të konstatohet nëse ka qenë apo jo pjesë e këtij procesi të turpshëm të quajtur reket, ata si dhe të gjithë prokurorët e tjerë në vend do të kenë mundësi të konkurrojnë në konkursin e shpallur paraprakisht dhe nëse i plotësojnë kushtet, do të mund të jenë pjesë e prokurorisë së re për krim të organizuar dhe korrupsion të lartë.